E ndërpresim pasi u përcjellim tani lajmin e fundit që kam mbritur në redaksin tonë të informacionit, një ngjarje e cila regjistrohet në Velipojë, aty ku ka patur një shpërthim zjarri si shkak I rrjedhjes së një bombule gazi në një restorant në zonën e Velipojës. 4 persona kanë mbetur të plagosur rënd, janë në gjendje kritike për jetën, ndërkohë që 20 të tjerë duket se kanë lëndime, por ndodhen në spital. Këto janë pamjet nga vendi I ngjarjes, disa momente pasi ajo është regjistruar. Shikoni tymin e zjarrit që ka shpërthyer si pasojë e rrjedhjes që ka patur një bombul gazi. Bombula e gazit e restorantit në zonën e Velipojës, një zonë e cila është e mbushur pasi jemi në pikun e sezonit me turistë të ndryshëm. 4 prej të plagosurve janë në gjendje të rëndë shëndetësore, ndërkohë që 20 të tjerë, si shtash edhe më lart, kanë lëndime si pasojë e ngjarjes. Po le të komunikoj tani me kolegun Senad Nikshiqi, I cili ndodhet në vend ngjarje dhe na informon në lidhje me detaje të tjera. Senad, përshëndetje. Po, përshëndetje. Ola, si të thatë edhe ju, një zjarë I fuqishëm ka përfshirë një prej restoranteve në katin e parë në kompleksin Fishta në Velipojë, në qendër të Velipojës, aty ku është edhe piku më I madh I lëvizjeve dhe ku pothuajse të gjithë turistët dhe pushuesit janë të përshëndruar, duke qenë se është një qytet e vogël me pallate shumë të reja të vitet e fundit. Pak ka qenë shpërthimi një bombule gazi, thuhet patën deri në këto momente, që shohet në kuzhinën e restorantit, e cila ka sjellë në pas plagosjen e 4 personave dhe cilët janë rënë dhe plagosjen më të lehtë, në plat më të lehta janë rreth 20 persona të tjerë. Në vendin e ngjarjes ndodhen zjarrfikë, fillimisht ka shkuar ajo e Velipojës, një zjarrfikë që ndron gjithmonë në Velipojë nga shërbimi zjarrfikë, por janë nisur edhe tjera nga Shkodra, po ashtu forcat e policisë dhe gjithashtu edhe ambulancat shkojnë të vinë në vendin e ngjarjes për transportuar të plagosurit. Ndërkohë që po ashtu edhe urgjenca e Shkodrës ka hapur dyert, ndërkohë sipas informacioneve një helikopter privatësi për të marrë personat që janë në gjendje të rëndë mbase për të transportuar drejt Tiranës në spital e traumës. Natyrisht ngjarja një farë mënyrë ka terrorizuar pjesën më të madhe të pushuesve, sepse shpërthimi ka qenë I fortë, po ashtu fëmijë të moshuar, pra persona turistë vendas të huaj, cilët kanë qenë duke takuar, kanë qelluar aty, kanë parë thuajse një masakër dhe 2 persona të gjakosur dhe të djegur duke nga Islami nga shpërthimit bombulës të gazit. 4 personat që përmendëm pak më lart, të cilët gjendja e cilëve paraqitet disi më rënd se 20 të tjerët kanë qenë shumë pranë shpërthimit. Po, dyshohet se këto 4 persona të cilët kanë dëmtuar lëndime të rënda e shpërthimit bombulës të gazit mund të jenë punonjës të restorantit, pra mund të jenë punonjës të kuzhinës, megjithatë këto janë vetëm dyshime paraprakë deri në këto momente, por sipas dyshimeve dyshohet se janë punonjës të restorantit. Ndërsa persona të tjerë kanë qenë pushues duke qenë atë në restorant, cilët kanë marrë plasë të lehta nga shpërthimi I fortë. Të cilët besoj po konsumonin ngjesin, se dreka është ende herë. Po, besoj se po, mund të qenë duke konsumuar ngjesin ose duke konsumuar edhe kafene. Në ngjesit dhe të restoranti fjalë është një prej më të mëdhenjve në kompleksin Fishta në Velipojë, ku ka edhe një numër të lartë klientësh dhe besoj që në atë orë kur ka ndodhur ngjarja, besoj që ka patur një numër pushuesish. Mes të plagosurve regjistrojnë fëmijë, Senad? Nuk e dim, nuk e dim nëse ka apo jo të një, por të paktën si numër janë rreth 20, se ato po vinë në ambulanca në urgjencën e Shkodrës. Sa do të kemi informacione të detajuara dhe të kemi sërish të bashkë. Faleminderit për momentin, ishte Senad Nikshiqi dhe njërë shohim pamjet nga vendi I ngjarjes. Një ngjarje është shënuar në Velipojë, në katin e parë të një kompleksi atje, një zonë populluar Velipoja në këtë sezon turistik. Ka patur rrjedhje gazi bombula në kuzhinën e restorantit, ka shpërthyer, shkaktuar një shpërthim të fuqishëm, duke lënë 4 persona të plagosur rënd, ndërkohë që 20 të tjerë janë lënduar dhe ndodhen në spital. Po
vlerësohet mundësia që të plagosurit në gjendje më të rëndë të mund të transportohen drejt Tiranës për shkak të gjendjes jo të mirë shëndetësore. Nuk dihet se si ka ndodhur e gjithë ngjarja, por ajo që dihet deri në këtë moment është se ndoshta këta 4 persona, të cilët gjendja e të cilëve paraqitet disi më e rëndë, mund të kenë qenë shumë pranë momentit të shpërthimit, shpërthimi i cili është shkaktuar si pasojë e rrjedhjes së gazit të kësaj bombule, pra dyshohet se mund të kenë qenë punonjësit e këtij kompleksi, e kuzhinës, pra kanë qenë aty në momentin kur ky shpërthim ka ndodhur, ndërkohë që të tjerët dyshohet të kenë qenë pushues, të cilët kanë qenë atje duke konsumuar mëngjesin ose kafen e ditës. Të tjera detaje sigurisht do të mund të zbulohen gjatë minutave në vazhdim. Ngjarja ka shumë pak që është shënuar në Velipojë. E shikojmë edhe një herë përmes këtyre pamjeve tymin e madh që provokoi ky shpërthim edhe që ka arritur deri në zonën e plazhit të Velipojës, ose shihet qartësisht nga plazhi i Velipojës, është filmuar me siguri nga një prej turistëve që ka qenë duke pushuar në këtë plazh. Ngjarja ka vetëm pak minuta që është shënuar, një shpërthim i fuqishëm ka ndodhur vetëm pak momente më parë në një kompleks, në kompleksin Fishta në Velipojë, një shpërthim i cili ka ardhur si pasojë e rrjedhjes së gazit të bombulës së kuzhinës së këtij kompleksi, duke shkaktuar flak të mëdha zjarri. Persona të shumtë kanë mbetur të plagosur si pasojë e ngjarjes, 20 kanë marrë lëndime të konsiderueshme, ndërsa 4 ndodhen në gjendje të rëndë dhe po shihet mundësia që ata të transportohen drejt Tiranës. Dyshohet se këta 4 persona kanë qenë shumë pranë vatrës së shpërthimit, andaj dhe plagët që mund të kenë marrë mund të jenë më të shumta se të tjerët, të cilët dyshohet se kanë qenë aty në këtë kompleks duke konsumuar kafen apo mëngjesin e kësaj dite të premte. Këto janë informacionet që disponojmë deri në këto momente, me sa duket do të vijë një helikopter i cili do të bëjë transportimin e të plagosurve më rënd drejt kryeqytetit. Do të jemi këtu dhe do ta ndjekim hap pas hapi ngjarjen, ndërkohë që këto janë pamjet që xhirojnë tashmë edhe nëpër sajtet e ndryshme në internet. Janë pushues të cilët kanë arritur të fiksojnë këto pamje teksa qëndronin dhe pushonin në plazhin e Velipojës. Kompleksi Fishta, siç edhe pohoi kolegu Senad Nikshiqi, është një nga më të mëdhenjtë të zonës së Velipojës. Lidhemi tani me një pushues nga Velipoja, i cili duket se ka qenë dëshmitar i ngjarjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Jemi në transmetim të drejt për drejt në News 24. Ju lutem, mund të më rretheni çfarë keni parë dhe çfarë ka ndodhur nga ajo që keni parë? Në moment që po kalonim anë një shikumet tim tek kompleksi Fishta, tek lokali Il Cavaliero, dhe në ndituam që aty të shikoni çfarë po ndodhi, por pamë se dëlte flak të si mas dëshmitarëve aty të afërt, mos i pyetëm, kishte pas një shpërthim bombule, kur janë disa plagosur. Flitet se ka dhe viktima të mënë, por për momentin në ka larguar policia duke marrë distancë nga vendi ngjarjes dhe nuk e di me sërsi. Dikush thotë se ka viktima, se lokali Il Cavaliero ka një personel rreth 20 persona që shërbejnë aty, vetëm 4-5 kemi arritur të pa me djegjes trupore, kurse për më gjatë nuk e dim se në moment ka ardhur ambulanca, zjarfiksa, policia dhe ka shpërndarë perimetrin e sigurisë, më thonë. Ju jeni larguar tani prej andej? Ju nuk arrini të shihni më asgjë tani? Jo, jemi larguar në një distancë, por unë e shoh se çfarë po ndodh. Për momentin nuk shohim se nuk na lënë edhe policia. Për shembull, flakët e zjarrit ose tymi është të shuar? Është dukur tymi? Flakët janë shuar për momentin, vetëm në asgjë nuk ka asnjë problemi. Thjesht po evakuohen ata persona që janë sipër të hoteli, si ka ata fiksu sipër, në katët e sipërme. Po, qartë. E sa kaç është kompleksi Fishta? Ai rreth 5-6 katësh, pa llogaritë. Pra në katët e sipërme funksionon dhe si hotel? Po. Komplet kati i parë aty funksionon dhe si dyqane, edhe bare, kurse sipër është hotel që janë banjesa si kanë ta familjarë, si më thëmë. E qartë. Mirë, faleminderit zotëri për këtë komunikim që patëm së bashku.
Do të lidhem tani me administratorin e Velipojës, me zotin Altin Kaçi, e kam në lidhje të drejt për drejt besoj telefonike. Përshëndetje zoti Kaçi. Alo, më dëgjoni? Më dëgjoni? Alo? Përshëndetje zoti Kaçi, jemi në transmetim të drejt për drejt në News 24. Ju lutem, mund të më thoni çfarë ka ndodhur dhe mbi të gjitha a janë shënuar viktima nga kjo që ka ndodhur dhe që shohim? Jo, viktima për momentin janë 4 plagosur që janë transportuar nga Ambulancat në spitalin e Naltë Shkodrës. Për atje 3 prej këtyre personave i ka marrë helikopteri dhe i ka transportuar në Tiranë. Gjendja atyre, sipas informacioneve të mia, për 2 është e rënë. Është e rënë, po, për 3 persona. Se çfarë ka ndodhur? Po. Tu flitet sipas informacioneve të dëshmitarëve që kanë flitet për një bombë gazi, që ka shpërthyer, por nuk mund ta themi fiks se mund të jetë ajo. Dhe që dalin ekspertiza. Jemi me forcat policisë, me zjarfiksit dhe me vullnetarët, po punojmë shumë. Shpresojmë që mos kemi dëme tjera. Në total, sa është numri të plagosurve? Përveç këtyre 3 që ju përmendët se janë dërguar me helikopter drejt Tiranës për shkak të gjendjes së vështirë shëndetësore. Është edhe një në Shkodër, në spitali i Shkodrës. Pra janë 4 në total. 4 veta në plagosur, asnjë tjetër. 4 në total. Asnjë tjetër. Jo, asnjë tjetër. Kemi evakuar gjithë banorët në pallatet afër dhe të këtij pallati. Po. Dhe po punojmë për vendin në kontroll të zjarrit bashkë me zjarfiksit, policinë. Këta 4 personat që kanë mbetur të plagosur nga ngjarja janë punonjës, personeli i kompleksit Fishta apo turist? Punonjës të lokalit, jo të kompleksit, por të lokalit që është djegur. Il Cavaliero. Simas informacionet mia, njëri prej tyre që është në zënja tonë është pronari i këtij lokalit. Njëri mendohet të jetë pronari. Sipas informacione mendohet. Po. A keni informacion se çfarë mund të ketë ndodhur? Sipas dëshmitarëve që kanë qenë tonë në ngjarje afër, thonë se ka shpërthyer një bombë gazi. Por ne po vëmë në kontroll flakët janë vënë në kontroll, po tymin që është me zjarfiksit dhe është grupi ekspertizë që ka nga policia e Shkodrës që të japin fiks se çfarë ka ndodhur. E qartë. Ndërkohë ju pohoni se nga kjo ngjarje nuk ka mbetur i plagosur asnjë prej turistëve të Velipojës. Pra këta 4 persona kanë qenë personel i lokalit. Unë po, sipas informacioneve të mia, se në momentin që unë kam marrë këtu, plagosurit nuk janë këtu. Ka ambulanca i ka marrë fill, se unë isha tek zyrat e njësisë administrative. Në momentin që kena ardhur ne edhe policia, plagosurit nuk kanë këtu. Sipas informacioneve që na japin këta banorët këtu. Ju thatë që njëri dyshohet të jetë edhe pronari i këtij lokali, ndërkohë 3 të tjerët janë vëndalinj apo të ardhurët punësuar në Velipojë, siç ndodh zakonisht në sezonet turistike. Nga Velipojë nuk janë asnjëri. Nuk janë asnjëri. Ditet që janë nga Shkodra 3 të tjerët. Punojës të lokalit. Sipas gjithmonë sipas dhënave që kemi prej dëshmitarëve. E qartë. Mirë, ju falenderoj për këtë komunikim të drejt për drejt që patëm së bashku. Faleminderit. Faleminderit, lidhemi edhe një herë ndërkohë me kolegun Senad Nikshiqi për të kuptuar se çfarë po ndodh në vendin e ngjarjes. Senad, përshëndetje edhe një herë. Po, përshëndetje Ola edhe një herë. Aty e paga shumë situata është normalizuar në vendin e ngjarjes ku sipas informacioneve janë neutralizuar flakët e zjarrit, ka pasim se edhe ai besoj do të jetë në kontroll për të normalizuar situatën në vendin ku ka ndodhur ngjarja, pra ku kemi 4 persona plagosur rënd dhe një pjesë tjetër me plagë më të lehta. Tashmë thuhet që pronari bashkë me 3 të tjerë mund të jenë në helikopter për u transportuar drejt Tiranës në spitalin e Shkodrës për shkak se janë në gjendje të rënda, kanë marrë plagë të rënda. Ndërkohë me sa pohoi administratori i Velipojës ndodhet ende në spitalin e Shkodrës. Pra vetëm 3 janë transportuar në spitalin e Shkodrës, dhe 3 tjerë mbase mund të jenë transportuar me helikopter, ku njëri prej tyre pronari i lokali i cili ka qelluar aty në momentin kur ka shpërthyer bombula e gazit. Me sa pash rrugët, se jemi shoha për vendit të ngjarjes, ka përfunduar edhe transportimi i gjithë personave që mund të jenë plagosur, sepse pash ambulancët të cilat po ktheheshin
personel të shtuar tashmë infermierësh dhe mjekësh për të qenë afër këtyre personave të plagosur për të dhënë ndihmën e shpejtë për të qenë sa më mirë në anën shëndetësore. Çfarë mund të ketë ndodhur? Është ende herët e kuptoj për të bërë një analizë të ngjarjes, po paraprakisht sipas dyshimeve të para, çfarë mund të ketë ndodhur me këtë bombull gazi e cila duket se ka patur rrjedhje dhe ka provokuar këtë shpërthim të madh? Nuk ka qenë kolauduar siç duhet apo çfarë? Dyshohet që bombula ka patur rrjedhje dhe në momentin kur ka dashur për ta dhënë në fund ajo ka shpërthyer normalisht nga rrjedhja gazit, duhet që ka qenë një fasi e konsiderueshme dhe pas ka shpërthyer kur ka dashur ta dhënë në fund për të gatuar diçka shpejt. Megjithatë, vendin dyshim ose informacione që nga ishte paraprake të pritur natyrisht përfundimin e një dhe ekspertizës për të parë se cilat janë konklusionet. E qartë. Mirë, faleminderit për informacionet e përcjella në studio. Ishte Senad Nikshiqi, i cili na përcolli situatën live nga vendi i ngjarjes. Ndërkohë do të kemi një tjetër komunikim tani me Mirsad Rakajn, i cili do të na informojë në lidhje me gjendjen e të plagosurve. Mirsad, përshëndetje. Mirsad, më dëgjon? Presim sa po të komunikoj me kolegun Mirsad Rakaj, ai ndodhet në spitalin e Shkodrës, sipas informacioneve që na përsolli administratori Velipojës, aty ndodhet vetëm një prej të plagosurve, ndërkohë që 3 të tjerët janë dërguar me helikopter drejt kryeqytetit. Gjendja e 3 të sipërpërmendurve është e rëndë dhe për këtë arsye janë transportuar me helikopter drejt Tiranës, ndërkohë që një person tjetër i plagosur ndodhet i shtruar në spitalin e Shkodrës. Për gjendjen e tij do të arrim të komunikoj me kolegun Mirsad Rakaj, i cili po ndjek nga afër situatën në spitalin e Shkodrës. Prej andej ai sigurisht merr dhe informacionin për gjendjen shëndetësore të atyre 3 personave, mes të cilëve edhe pronarin e këtij lokali ku ndodhi ngjarja, të cilët janë nisur me helikopter siç e përmenda drejt Tiranës. Mirsad Rakaj, përshëndetje. Atëherë përshëndetje Ola, ndodhemi në spitalin rajonal të Shkodrës ku kanë bërritur njëri prej të lënduarve në ngjarjen tragjike, le të themi, që ndodhi në Velipojë. Kam rritur i lënduar i parë pra me autoambulancë nga Velipojë, ndërkohë që priten edhe dy të tjerë të mbërrin, ndërkohë që një prej të lënduarve, pikërisht pronari i lokalit ku ndodhi ngjarja, është nisur me helikopter drejt Tiranës, pasi sipas informacioneve nga Spitali Rajonal i Shkodrës ndodhet në gjendje më kritike për jetën. Pra vetëm një, ju thoni që vetëm një është nisur drejt Tiranës, vetëm pronari i lokalit ku ndodhi ngjarja tragjike? 3 të tjerët? Ky është konfirmim zyrtar nga vetë drejtori i këtij spitali, zoti Përparin Qela, i cili ka thënë se një person është nisur pikërisht drejt Tiranës, i cili ndodhet në gjendje më kritike dhe bëhet fjalë për pronarin e lokalit. Ndërkohë që rrugës janë dhe 2 autoambulanca të tjera që po vinë nga Velipojë për në drejtim të Spitalit Rajonal të Shkodrës, të cilët po transportojnë edhe 2 të lënduar të tjerë. Këtë informacion kam pakën për momentin, sepse unë ndodhem në spital, ndërsa kolegu tjetër Senad Nikshiqi ndodhet në zonën e Velipojës. Unë jam këtu dhe do të presim që të marrim ndonjë informacion më tepër nga drejtuesit e spitalit. Patjetër, pa u ndarë ende dua të di çfarë komunikoi për ju drejtori i Spitalit të Shkodrës në lidhje me gjendjen shëndetësore të atij që dyshohet të jetë pronari lokalit edhe që është nisur drejt Tiranës, por edhe personit tjetër që ndodhet i shtruar në Spitalin e Shkodrës. Çfarë dëmtimesh kanë kryesisht ata? Për momentin, sepse është dhe situata, le të themi, është paksa kritike në spital dhe është një rrëmuj e madhe dhe për momentin nuk është se ka ndonjë version zyrtar apo ndonjë pronësim për mediat, por pritet që pas pak të jetë vetë drejtori që t'japë në basë një pronësim për mediat për të mësuar më shumë, por për momentin kam këtë informacion që njëri është nisur me helikopter drejt Tiranës në gjendje kritike. Ka që kam informacion, ndërsa personat e tjerë janë jashtë rrezikur për jetën. Sipas informacioneve. Faleminderit Mirsad për informacionin e përcjellë live nga Spitali i Shkodrës. Ishte kolegu Mirsad Rakaj, i cili informoi se sipas informacionit zyrtar që ai disponon nga ky spital nuk janë 3, po vetëm një person që është transportuar drejt Tiranës me helikopter dhe ai besohet të jetë pronari i lokalit ku ka ndodhur ngjarja e rëndë. Duket se gjendja
Përmbajtja shëndetësore e tij paraqitet e vështirë, kritike, ndaj dhe është nisur urgjent drejt kryeqytetit me helikopter, ndërkohë që në spital për momentin ndodhet një person i shtruar dhe është jashtë rrezikut për jetën dhe pritet mbërritja sipas Mirsad Rakajt, pritet mbërritja e 2 personave të tjerë të plagosur nga kjo ngjarje. Për të 3 këta persona, informacioni zyrtar që vjen nga Spitali i Shkodrës flet për një situatë jashtë rrezikut për jetën në aspekti shëndetësor flas. Ndërkohë sa i përket dëmtimeve që mund të kenë marrë këta persona, do të mund ta mësojmë vetëm pas pak, pasi do të ketë me sa duket një komunikim për mediat nga drejtori i Spitalit të Shkodrës përparim Çela. Kjo është ngjarja e cila shënohet në pikun e sezonit turistik në zonën e Velipojës, një zonë mjaft e frekuentuar. 4 persona kanë mbetur të lënduar, njëri prej të cilëve në gjendje kritike për jetën si pasojë e një shpërthimi që është provokuar nga rrjedhja e bombulës së gazit në katin e parë të një kompleksi shumë të njohur në Shkodër. Kjo ka bërë që të evakuohet e gjithë zona, mbi të gjitha të evakuohen pushuesit që pushonin në katet e sipërme të këtij kompleksi. Me sa duket, pronari i këtij kompleksi, emrin e të cilit ende nuk e kemi, është në gjendje kritike për jetën, është nisur drejt Tiranës me helikopter, ndërkohë që 3 të tjerë të punësuar në këtë lokal nga Shkodra sipas administratorit të Velipojës dhe jo nga Velipoja, pra jo vendas, janë plagosur dhe janë jashtë rrezikut për jetën. E gjithë ngjarja është arritur të shihet me sy të lirë, ja e shikojmë edhe ne tani, nga pushuesit që gjendeshin në plazh në Velipojë në momentin kur është dëgjuar shpërthimi dhe më pas është parë një tym i madh.